E bosi ato shpend keqe që din veç me vajtu. Unë gëmi që pë thëm, shpejt ku me ta maru këllocin. Shtatë cëp ka tu në largë me qu. Jam re bos kreja qike e zënunit e para atune. Sa djem boba të kalzën e ty. Drejt, dërë jashtë! Kush i mërë ty? Kush i e ty që po do me hup, më të rëndonë e shtatë cëp ka tu në largë? Kush i mërë ty? Që delë me përkatu në maqet foqe me zëjtë? Kupo? Kush i e ty? U këndosht? Kush i e ty? Mësë falj ma! Bob! Mësë falj ma! Jasër! Bob! O Bob i shro! Hup! Dhe për jashtë!